këtu futet për shembull ajeti që ka të bëjë me njerëzit cilët janë të smur. Edhe në qoftë se thot Zoti, jeni të sëmuar, atëherë ju lejohet juve për mos me agjëru. Tani futet udhëtari i cili merr rrugë të lartë mbi 80 kilometra. Ai e kum dëgjuar edhe si shprehje. Edhe më gjatë për shembull. Dhe ka vështirësi gjatë udhëtimit, ai nuk e ka për obligim me agjëru. Por çka bën? Masi të kryet Ramazani kompenzon ditë për ditë. Ose ndodh për shembull që gjatë Ramazanit e ki shëndetin e plot, është gjithçka në rregull, por në mes të Ramazanit ose ditët në vijim paraqitet gripi ose ku ta diune, pa qefësh, nuk e ki për obligim të me grip me agjëru. Ndërprenu Ramazanin dhe mbasi të falet Bajrami e kompenzon ditët e humbura. Ditët e humbura që thonë. Sa mirë. Sa mirë. Dhe me thonë, Allahu me këto thot Zoti, me nuk du që unë t'ju vështërsoj, por t'ju lehtësoj. T'ju lehtëson. Lehtësim. E vërtet. Prandaj edhe feja si fe që ka ardhur, që ka zbrit, e ka krejt nocionin e saj, ta quaj ashtu, e ka lehtësim dhe jo vështërsi. E vërtet.